Mbiçmimi i lekut në raport me monedhën europiane po i sjell më pak të ardhura buxhetit të shtetit, sa i takon atyre zërave që mblidhen nga doganat shqiptare. Të dhënat fiskale të Ministrisë së Financave për 11 mujorin e këtij viti vënë duke se të ardhurat doganore, të cilat përfshin të ardhurat nga TVSH-ja në import, akcizat, taksa doganore dhe renta minerare, u realizuan në vlerën 197.5 miliard lek, 3.6 miliard lek ose 1.8% më pak se 11 mujori 2022. Po ashtu edhe në raport me planin, të ardhurat doganore rezultojnë 2.5 miliard lek ose 1.3% më pak se planit të ardhurave për 11 mujorin e vitit 2023. Konkretisht, të ardhurat nga TVSH-ja në import për 11 mujorin janë ulur me 7.4 miliard lek apo 5.3% më pak se një vit më parë, duke u regjistruar në total në 133.5 miliard lek. Ndërsa rënja në raport me planin llogaritet në 2.2 miliard lek. Kjo nuk lidhet me volumin e mallrave të importuara, por me zhvlerësimin e tyre për shkak se blihen në monedhë europiane. Të ardhurat nga akciza janë realizuar në masën 53 miliard lek, 4.3 miliard lek ose 8.9% më shumë se njëta periudhë viti 2022, për shkak të bumit turistik dhe rritjes masive të konsumit të mallrave të akcizës si karburanti, kafe, cigare dhe alkool, por sërish edhe ky zë rezulton nën planifikimin e bërë për 11 mujorin me afro 0.9%. Të dhënat nga renta minerare në eksport janë realizuar në vlerën 2.7 miliard lek, 1.2 miliard lek ose 31.4% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë një viti më parë, ndërsa është realizuar në masën 95.1% kundrejt planit për 11 mujorin 2023. Ndërsa të ardhurat nga taksat doganore janë arkëtuar në vlerën e 8.3 miliard lek apo 8.7% më shumë se 11 mujori 2022.